Muam bëjë që i fin shumë që në Shkodër ne jemi bërë të gjithë bashk për te politikës dhe kjo shumë rëndësishme që e karakterizon IPën për të ba pjesë e IPës në saj të një dëshire vullnetare të të gjithë atyre forcave të policis, veteranëve të policis për të bashku bashk në një mision ndërkomtar. I shto e veoma bitno reći i skazati dhe ne zaboravimo ne samo u međunarodnom aspektu, nego je veoma i glavno da mi pokažemo da imamo da smo jako karaktera i da možemo da prihvatimo saradnju, jer profesionalizam dan danas u ovom smjeru što se IPE tiče velika stvar. And to be honest, I'm going to translate now English because it's a very important to know that IPA is a high society and we would like to be part of that. And two, to show the character, the potential that we have to work with you because you are not good neighbors, but you have the experience that we need. And we are proud too to say that we are going to be part of you, what means about North Albania. And two, you are very welcome too to the municipality of Shkodra. You have the opportunity to see us, to learn, and two, to experience us in the same way that we like to do. And it's very big honor to be part of this meeting together today with you, ladies and gentlemen, dame I gospodo. Shumë faleminderit. Thank you. You're welcome. Bashkia Shkodrës është ndër bashkitë më të rëndësishme në fakt në Shqipëri. Shto se danas tiče Skadra, opština Skadra je jedna od najglavnijih opština kompletne Albanije. The municipality of Shkodra is the most important whole Albania, to be honest. Ne jemi një qytet ndërkufitar. I da budem iskreno, mi smo ovde među granicama, znači imamo među graničnu saradnju, kao što je s Crnogorom i dalje širom Balkana, regiona. Dhe qytetarët tan, të Shkodrës dhe të rajonit e Veriut, kanë një fqinësi të mirë, dhe jo vetëm për fjallën, por nësaj të raporteve ekonomike, të fqinësis, të komunikimi që ne kemi me të gjitha vendet e rajonit. I da budemo iskreni, Skadar je uvek grad s velikim srcem koji ima i dobru saradnju s našim komšijama ovde u regionu i takođe ovim tolikim godinama se pokazalo da je saradnja veoma bitna za region i kad se radi o dobrim komšijama, mi smo koljeni dobrim komšijama koji su nam dali njihovu podršku i njihovo uverenje. We have very good neighbors around, we show that we have a big heart, we can cooperate, but Shkodra was the city of culture and tradition all these years, not all these years, in the centuries ago too. And we can show that we can work with our neighbors, cooperate, what's very important. Dhe kur flasë për fqinjësinë e mirë dhe rajonin, nuk e kam fjallën vetëm për Balkanin, e kam fjallën edhe për vendet europiane, e në këtë kontekst duke respektuar përfaqësuesit italian, por mendoj edhe të vendeve të tjera të Europës. To respect and to show the character and to the respect that we have to each other. I kad spominjem, znači komšije, ne mislim samo na komšije s Balkana koji imamo, nego mislim i na komšije Europske unije koji su uskazali i dali njihovu vječnu podršku što se Skadra tiče. Unë nuk do të zgjasë më tepër, sepse do të kena mundësi për me folë më shumë për angazhimin tonë dhe mbështetjen që personalisht, por edhe Bashkia Shkodrës institucion, i jep krijimit të IPës degës të Veriut në Shqipëri. Duat ju urojë edhe një herë mirë se ardhme, mirë pritun për çdo gjë që IPA ka nevojë për ta mbështetur atë në Shqipëri. I shtë se IPE tiče i saradnje Skadra sa IPOM, koji će i preuzeti, kao što smo malo prije napomenuli, poziciju IPE ovde u Sjevernoj Albaniji, tako da ćemo imati dosta više trenutaka i momenta kako bi o tome razgovarali. We will have another opportunities to talk about IPA and their presence here in Albania, because I'm not going to hold you a lot of here, but we will have the opportunity to make questions and to take to a conversation about this part. Faleminderit. Please, you're welcome. You're welcome. If you want. Hello everybody, first of all. Dobardan svima. I wish to express my thanks and my appreciation for... Mendoj që në Shqip unë e kuptoj, kështu që nështë ta për të gjithë të tjera të është ma shpejt për ju. Volo bi da iskaže moje poštovaje prema svima gospodinima i damama koji su ovde danas sa nama. I would like... No, you tell me. Okay, I would like to express my thanks and my appreciation for the invitation and the warm welcome. Voleo bih da se zahvalim na pozivnici koju ste nam dali ovde u Skadru, na dočekivanju i takođe na prisustvu gospodina i dama koji su ovde u ovoj sali. In this beautiful city of Shkodra.
in this international cultural center very important for the Jer Balkan. Svi mi znamo da je Skadar grad kulture i tradicije ne samo ovde u regionu, nego u kompletnom Balkanu, dragi moji prijatelji, uvaženi gosti. I welcome Section Albania to the big family of International Police Association. I bit će mi zadovoljstvo da je Albanija postane članica IPE, koja je Međunarodna asocijacija policije. IPA, International Police Association, is the biggest police organization. IPA, Međunarodna policija, je jedna od najvećih policija koje se poznaje širom svijeta. Counting 67 sections. Koja je foundirana ili kreirana 1956. godine. And almost half a million of members worldwide. I negde oko pola miliona članica rade širom svijeta. Especially in our area, IPA. Posebno u našem osobini ili bolje reći u našem regionu je veoma aktivna IPA. And we feel very happy because now we have the We used to have up to now a puzzle that it was uncompleted, and now the puzzle is completed because Albania joined us. Okay. I također smo veoma zadovoljni da iskažemo da će Albanija biti isto članica IPE i to je kao jedna zagonetka koju smo riješili i kao jedan puzzle koji smo uspjeli da skupimo zajedno. Of course I have to congratulate Mr. Skender Doda. I moram da iskažem moje poštovanje gospodinu Skender Dodi and his wonderful team for i njegovom predivnom timu koji nas je pozvao, koji nam je sve pokazao. And we are looking forward to work together. I tražimo dobru saradnju i u bliskoj budućnosti. And make many actions. I da imamo zajedničkih akcija koje će donijeti iskustva in the social and the cultural field. Kao u socijalnom nivou, također i u kulturnom aspektu. So, felemderit. Thank you very Hvala much. Svima. Welcome. I dobrodošli još jedan put. Ja nemam šta mnogo toga da kažem, već je sve rečeno. Venete Bog da Të më shuori kanë qëtë me pëllë shumë. Male zemlje i stare ljudi kao ja vole mnogo da priču, ali ja neću të. Por, unë të thëmë falimbej zonja kretare. Ali ja ću da iskažem poštovanje gospođici, gospođoj gradonačelnici koja nas je danas poznala. Për gledi shmëri. Za njejo, na njejoj pripremi iskrenosti koja je danas iskazala. Dhe kjo është një vlerë reshtuar për Shkodrën. I to je opet jedan dobar znak aspekta poshtovanja koji Skadar pokazuje tokom mnogih godina. Unë e kam thënë që gjithë bot ka një pështypje të parë. I uvek sam govorio da ima jedan dobar iskaz što se Skadra tiče i jedan dobar odnos. Që do thot do të ketë degë rajonale të tjera në Shqipëri. Što znači da i u Skadru će postojati i viših bolje reći ova asocijacija IPE. I bilo bi mnogo dobro da se i od Skadra nešto nauči, možda i da je malo kopiraju. Jel vi radnici policije, službenici koji su aktivni svaki dan na terenu, granicama, pokazuju uvek jednu profesionalnost, veliko srce, angažman koji je danas potreban u Skadru. Unë thjesht kam qenë një vëzhgues dhe një inkurajues i zotit Adrian Zaganjori. Ja sam bio, kao da kažem, samo jedan posmatrač koji je insinirao gospodin Adrian Zaganjori i s drugim kolegama iz regiona Skadra. E përmbysën situatën, kuptimin, e bëm çdo gjë fakt. Koji su sve naglo promijenili na pozitivno. Dhe kjo është gjë e madhe. I to je nešto veoma, kako da se kaže, bitno i uspješno. Në kur takvom bashk, tash i lutim Zotit që tjetë ko e bukur. Kad smo se zajednički sreli, ja sam se molio Bogu da bude dobro vrijeme, fino vrijeme. Jer sve je u redu, ali malo lijepog vremena ne bi ovaj štetilo. Hvala još jednom. To be honest, Mr. Skender Doda, have nothing more to say because he said everything and he appreciated very that you are all here. He wished that we have a good time today here in Shkodra because it's a city of culture and tradition. But I am very glad to tell you too from Mr. Skender Doda that he is very, very, very happy to say that Shkodra will be part two of IPA, what means, and from North Albania, part of North Albania. And too, we'll have the possibility to talk about it
and that's all from them. Thank you. President IPES nga Mali Zi, and the ruler Kryebashkiake Shkodrës, e Serbije, më falni. Presidenti I Serbis IPES, më falni. Dozvolite mi da vas ispred nacionalne sekcije IPES Serbije pozdravim. Në jepni mundësinë që t'ju përshëndesim nga pjesa IPES që ndodhet në Serbi. Zahvalim na pozivu da budemo vaši dragi gosti. T'ju falenderoj që na keni ftu, t'jemi mirënjohës. Edhe faleminderit për mikpritjen e ngrohtë që kemi pasur sot, të gjatë vizitës tonë dhe qëndrimit tonë të në Shkodër. Ima jedna postojse për e kaže dhe tužno radost radova që sa. Ka është një shpreje vjetër që thotë të ne, kur ti jesh vetëm skeçat gëzosh. Zato da se zahvalim I vama I svima koji su došli da se nama podele ovako jednu veliku radost. Edhe unë jam shumë I mirënjohur dhe jam shumë I knaqur që të them që jemi gjithë këtu prezent dhe së bashku të gëzojmë këtë fakt që do të bashkëpunojmë në të ardhmen. Jel, vaše prisustvo I naše prisustvo je dokaz da smo na pravom putu, a to je put prijateljstva, međunarode, saradnje, humanosti I svega onoga što može da stane u naš moto s Evropejan Keku. Kur ti jesh human, kur ti jesh I drejt dhe I drejt për drejt dhe bashkëpunimi mes gjithë tyre shteteve të Ballkanit, kjo është gjëja më e bukur që mund të kemi, sidomos kur bëhet fjalë për IPA. IPA Serbia je mentor I Albani I mogu da vam kažem da smo na dobrom putu da IPA Albani za kratko vreme postane član najveće policijske porodice. IPA në Serbi është ka vite që ekziston, por gjithashtu Serbia, IPA Serbi ka dëshirë që dhe Shqipëria të jetë pjesë e familjes së madhe, që ti bashkohet sa më shpejt dhe që të kemi një bashkëpunim sa më thellësishëm në të ardhmen. Skupiti se zajedno znači početak. Mlidhemi bashkë do të thotë bashkëpunojmë bashkë, mlidhemi, organizohemi. A ostati zajedno znači uspjeh. E trajmi bashkë, qëndrojmë bashkë do të thotë kemi sukses bashkë. Faleminderit. Thank you. The IPA president of Serbia expressed his grace to say that he's very honored to be here and he is too very honored that we are going to work everybody together because to be human, to be open, to cooperate with each other, that's the point of IPA. And IPA is a big family and they're very glad to say too that Albania is going to be part of the big family like IPA who was founded in 1956. Në emër të IPA-s, në emër të gjithë të ftuarve këtu që kemi, dhe se Shqipëria do të jetë edhe pjesë e IPA-s, dhe mirënjohjes tuaj që na keni mirëpritur, dëshirojmë t'ju bëjmë një dhuratë të vogël, simbolike, në shenjë respekti. Dhe që të qëndrojmë së bashku sa më shumë. Faleminderit. A small gift. A small gift to the municipality of Shkodra and Mrs. Vultana Ademi, who received us today, who shown us the city, who shown us a little bit the part, who invited us to this beautiful meeting. And we are very proud and glad to tell that Albania is going to be part of IPA. And then the small gift for Mrs. Vultana Ademi in the sign of respect and friendship and a cooperation in the future. Ladies and gentlemen, dame I gospodo. Shumë faleminderit edhe për ju shpo për... Po mundohem, të lutem. Jeni të lutur gjithë e cili ndoshta për ju është gjithë se keni të qka. Po dojmë që nga kumëshiru. If you have any questions and would like to make any questions, you can do it. Ako që të një kopita një dhe postajte nështë što vas konkreti interesira, možete se slobodno obratiti. Ili možemo nastaviti. Molim, izvolite gospodine. Evo, ja bi isto se zahvalio u ime IPA Zagreb I sekcije Hrvatske. IPA Zagreb, Zoja Ademi, do ju gjithashtu një vërat të vogët simbolike, në shej mirënjohje, respekti, mikpritje. Nisam prvi put u Shkodër. Nuk jam herë parë në Shkodër, kam qenë në herët. Svaki put ka dojnë se mi e ljepshi. Sa herë që vi, gjithmonë Shkodër është më bukur, më atraktive. Ne jemi shumë miqë, komunikojmë shumë shpesh. Mi smo dobri prijatelji. Komunikacija je najvažnija, ne samo u ekonomičnom aspektu, nego takođe I u saradnji. Svakako hvala puno. Previše ste poklonili, nemojte više. Ostaćete I dužni. Pa dobro, evo, uvažena gradonačelnice,
Dozvolite da Maruar Krebashkjake Shkodrës, me lejoni që ne t'ju bëjmë një urat të vogël simbolike. Ekipa i delegacija iz IPA sekcije Crna Gora. IPA nga Mali Zido ju uroj gjithashtu zahvalnost na ovom lijepom poçaku. Një urat simbolike dhe do t'ju falenderoj për mikpritjen ngrohtë që na keni bërë. Da iskaje poštovanje, që na keni treguar një respekt të zakonshëm. Sa vaše strane odvojeno vremenu. Cilin e gjithashtu do ta tregojmë. Sa çekate? Dhe faleminderit që keni marrë kohën të na mikprisni, sa da ju keni shumë punë. Nama to u policiji znači mnogo. Në policijte ne do thotë ajo punë shumë, na mikpres dikush. Onda kao policajci prvo znamo da smo na dobrom putu, dhe da si ćemo polic, raditi dhe za si dobro zajednicu. Dhe si ekip e dimi që jemi në rrug të duhur që të bashkëpunojmë, të felsojmë bashkëpunimin, të kryojmë gjithashtu edhe një mirëbesim nërmet nesh. Kao što znate, Crnogorska i albanska granična policija. Si jedini dhe policija kufitare Malit zi Shqipëri. Veoma lije po sarađuju. Gjithë policija në rejon dhe në Balkan. Trudimo se da rešavamo sve izazove. Dhe mundohen si qdo gja që dalim për para të manovrojmë, të përpunojmë, të dalim bal. Naša podrška koju dobijamo svi mi zajedno od velike IPA porodice je nešto što nam daje dobar temelj. Familija IPA-s, e cilja është themelj shumë i rëndësishëm, sepse edhe sot nuk është letë, por do të bëjmë maksimumin. Za ovu priliku, u zdravlje, da popijete sa vama, dragim prijateljima, me knacimat male, që të provoni edhe i verë nga Mali Zi, a i shenjë simbolike për javë. Ladies and gentlemen, yeah, you can see we have a lot of gifts for our neighbors, partners, and to the president of IPA Montenegro, is very honored to give a small gift to Mrs. Voltana Ademi to show the respect to for the time that he has given today for us. Very thank you. Për mua është ndere para. Za mene prvo e velika çast i zadovoljstvo. Ju glavnom un kam besuar dhe besoj gjithmonë. Ja sam uvek vjerovala i vjerovat ću. Policia. Da policia. Nuk flas për IP-n, po policia. Ne pričam, nije samo priča o IP-i, nego kompletnoj strukturi policije. Je jedan od najvažnijih institucija koje ima jedna država. Un gjithmonë kam besuar dhe besoj. Uvek sam vjerovala i vjerovat ću. Aq më tepër bashkëpunimi ndërkombëtar. Da međunarodna saradnja. Policijske granice, što se tiče bezbjednosti naših građana u regionu. Ašt parsore. Ona treba da je, znači, veoma bitna, treba da je jedinstvena. Kur ka siguri, bashkëpunim shenjësi të mirë. Kad ima dobre saradnje, dobrog stava, iskrenosti i također podrške, sve će se u pozitivnom, znači, odvijeti. Pra na e të vëtej, por që duke kanë të rast rajoni Veriut pjesë, veoma sam srećna što će i Sjeverna Albanija ili dio Sjeverne Albanije kao što će Shkodra ili Skadar na naš jezik biti veoma poznan za Skadar koji će nas primaći sa IPA-om, koji će nam dati znak poštovanja, rada, pripreme i mi vjerujemo da i dan danas ima dobri ljudi koji bave svoju dužnost. To be honest, we are very proud of that, to be part, like I said, from IPA. But not just that, but to be ready, prepared, to exchange the experience and to show that we can do two-hour work well. And not just here on the neighbors, but in the whole European Union. And that's the point, to work together. Është kënaqësi për ne që ne sot në këtë takim të parë dhe misa... Uvažena gradonačelnice Ademi, nama je veoma zadovoljstvo što smo danas isto članovi IPA i koji se nalazimo na ovom sastanku. Seksioni IPA su Maqedonisë Veriut. Mi smo predstavnici IPA iz Makedonije, Severne Makedonije, i naša centrala se nalazi u Tetovi. Do i japim një udurat shumë të vogël. Mi bismo volili u znak poštovanja da vam damo jedan mali poklon. I volio bi da i mi budete naši gosti. Da nas posjetite, ovo je početak dobre saradnje, dobrog puta i međunarodnih granica koje imamo ne samo u regionu Europskoj uniji i šire. I tokom ovoga puta mi smo uzeli neko malikih poklona od gospođe Teuta Arifi koja je usledila gospođi Ademi. Imala sam mnogo puta pozivnica da posjetim Tetovu.
Përsyet e ngarkesave që ne kemi. Ali nažalost sam previše opterećen radnjom. Puno posla i nisam imala mogućnost da posjedim Sjevernu Makedoniju ili Tetovo. Qytetar komunal, por tashmë edhe duke u bë pjesë e një mbështetje. Ne samo opštinu Tetove ili bolje reći Sjevernu Makedoniju, nego i u socijalnom aspektu. I također bih voljela i da posjetim i pripadnike IPA koji se nalaze u Sjevernoj Makedoniji, centar njihov koji se nalazi u Tetovi. Një gjashtë shumë që më bën mu përshtypje. Shumë interesante me kuptu që profesionalizmi... Nešto što je veoma lijep uticaj koji sam ja uvidjela, to je profesionalnost, ili bolje reći područje gdje mi radimo, koje zajednički, znači, vezuje ljude i vodi na to da saradnje bolje funkcioniše. Edhe on me dojče njëna benefitit, a shpikrišta dhe kjo. I ja mislim da je ovo dobar početak i ovo je jedan jaka veznica koja na to iskazuje. Dan bashku pisa linda dhe kjetarë, pashon pizera. That's the start of the good beginning, ladies and gentlemen, a way that we would like to take everybody together, who will show us how we can do our work better and believe in each other that to the IPA can change a lot of things here in Shkodran, Albania. But to take our appreciation and to say you thank you. Tash duhet me pini fjellë, tash më fa fjellë. A lot of talk sometimes brings out of the binary, but to the opposite. Yes. Munët e t'italisht, që se ka qef italisht munër, se kje. Innanzitutto volevo ringraziare il Pinto, per la sua accoglienza e ospitalità nel comune della città. E volevo anche dire che sono contento che ci sia questo legame in più con l'IPA Albania e l'IPA Italiana, perché già i nostri paesi sono già legati da problemi. So che anche alcuni corpi di polizia italiani collaborano con la vostra polizia. E ringrazio per tutta l'accoglienza che ci avete dato e l'ospitalità. Siamo contenti perché è la prima volta che noi veniamo qua e ovviamente sarà l'inizio di una di un'amicizia nella cultura, questo è proprio sicuro. E chiedo scusa perché avevo un presente per lei, ma pensavo fosse stasera. Glielo provo a avere tra gli amici. Me lo chiedo io di Don Bosch, noi saremo tutta la giornata insieme. Ok, oggi grazie. Insieme oggi. Va bene, ok, grazie mille. Grazie. IPA Italije, znači član IPA Italije, se zahvaljuje gospođi Ademi koja je danas primala, koja je iskazala njeno poštovanje i što se gospodina tiče, mi smo, kaže, prvi put u skadru i uticaj je veoma lijep, ali također imamo jedan mali poklon, možda smo ga zaboravili, ali tokom noćešnje večere ćemo i uputiti. Ladies and gentlemen, the part of the IPA Italy expresses their attitude and to their respect from Mrs. Vultana Ademi. And it's a good part of cooperation between Albania, Italy, and everybody, where we have Association of International Police of IPA. And two, we have two a small gift for you, Mrs. Ademi, but during the night and during the evening, we are going to give it to you. Thanks again. Okay. Italijanski treba provoditi, nisam za taj fakao se. Svačka sve drone je tu najto. Volao bi da iskažem isto moje poštovanje Grčke, ne samo za Skada, nego za Albaniju. Na ovom pozivu koji ste nam iskazali i na dočeku koji ste nam pripremili, koji je i dobar uticaj odlične saradnje između regiona i naših komšija, ali ne samo komšije Europske unije, ili ne samo u socijalnom aspektu, nego i u profesionalnom aspektu, koji je veoma bitan za IPA. I pošto će i Albanija biti nova članica, mi smo veoma srećni, koja će prisutiti velikoj familiji IPA. I također kažemo Albaniji samo jednu riječ, dobrodošli u velikoj IPA familiji. Imam jedan mali poklon za vas, gospođa Ademi.
u znaku poštovanja, dočeka i nove saradnje. Don't drink too much. Okay. And last but not, I hope not least, please accept the emblem of... I zadnji pokloni, nadam se da neće biti zadnji. To je kolega. Nejne janë bashkuar, sot, edhe ekipi vajzave që në Tiran organizohet pikrisht për të mbështetur policin për mes policimit në komunitet. I dan danas imamo i nove članice, koleginice koji su se danas ovde s nama snašli, koji su došli takođe ovom i odazvali sa ovom pozivu, pošto hoće da daju njihovu profesionalnost što se velike IP familije i tiče i takođe daljoj saradnju u bliskoj budućnosti. Linda Braja, duke kanë një ndër antarët e IP-s. Linda Braja, gospođa, koja i član IP. Një ndër ata që punoj në policinë e shtetit. Jedna od gospođa koja radi u policiji. Përpiqet që të punoj dhe të japë eksperiencët e saj të mira. Pokušava da da njenu profesionalnost, njeno iskustvo. Dhe sa policia. I takođe da da informaciju, a takođe da da i glas koje policija iskazuje svakodnevno. Jo vetëm në angažimin për ranin, sigurin, mbrojtjen e qytetarëve. Ne samo što se tiče bezbjednosti naših sugrađana, što i državi. Po përmes mbështetjes për aktivitetet e tjera që janë jo policore. Nego takođe da iskaže i podršku koju policija svakodnevno daje našem komunitetu. Japi një shemull që ata mund të ndimojnë ndryshe. I to je jedan lijep primjer da policija može i više. Ne samo vršiti dužnost policiju, nego bude aktivna i u drugim aktivnostima koji su veoma važni. Što se tiče i u socijalnom aspektu, uvaženi gosti i dragi moji prijatelji. I kad policija sarađuje s našim komunitetom ili s našim sugrađenima, to je nešto najlepše što danas čovjek može vidjeti. E me qata shprejnë da shire në mirë për mu ba pjesët. I oni su iskazali njihovu veliku želju da budu danas ovde prisutni. Uđe da me vend që thjesht i shprejnë një falitet. I također bi volili da i mi iskažemo jedno veliko poštovanje. E duat a shprejnë atë me të shkruar. I također bi volili to da i spisano iskažemo. I od svakom od njih ćemo da uputimo jedan certifikat i novim članicama koji su prisustili policiji, koji će dati njihov doprilog u bliskoj budućnosti. I jako znači neki put u policiji je veoma teško raditi kao službenik, policajac, jer treba da znate da je državna policija državna policija, ali ima nekih smjera koji mi treba da pratimo. I žena, muško, tu je znači velika razlika, ali gospođa Linda Braja, ona je model, ili bore reći dobar primjer odlične saradnje. I tražila bi im samo 3 minuta vašeg vremena, dragocenog vremena, i volela bi da ih jednom po drugom, znači svakoga spomenem, i da im zahvalim ne samo ime grada, Skadra, opštine Skadra, s najiskrenijim poštovanjem, pozvaću imenima. Like you can see, ladies and gentlemen, these are the new members that will be of the police of Albania and to the big IPA family. And Mr. Sademi has the big pleasure to give him a certificate for their duty, for their work during the all these years. She will call in everybody by name to express their gratitude and their respect that the city of Skodra gives. Vilma i Mera. Blerta Dervishi. Rezarta Hoxha. I gjithë ekipin e kam. Unë do t'i lexoj atë herë të gjitha. Lertila Metën. Falenderim. Dhe që amoj të ujë, du të me apurë në shkodër.
Lulita Ismail Lukaj. Elisa Rakipi. Edhe Zamira Marku. Dorina Arafi. Dhe mirënjohje. Majlinda Brahja. Për mua ishte surprizë, kisha menduar diçka, ndoshta nga vetë simboli që kanë këto, rozapën, që dhe emri është gjetur shumë bukur nga Ardian, nga drejtori Skënderit, presidenti jon, Skodrimi, dhe ne po shkojmë ka Skodrimi i bardh. Jam shumë emocionuar. Da budem iskrena, imam velike emocije. Pošto i veoma sam iznenađen na ovom sastanku koji smo danas imali i također sam veoma zahvalan što ste me pozvali i kad sam rekla idemo ka Skadru, mislio sam na Skodrino koji je staro ime grada Skadra koji je formiran još u 4. vijeku prije Krista i uglavnom da budem iskrena, veoma sam srećna i zadovoljna što sam danas ovdje sa vama. A treš već dobro da ja po nikom sam dobreja drekao Skandir. Ako mi gospodin Skender da njegovu ravnopravnost, daću ruku gospodinu, pružit ću ruku. Nikut me mendoj që gjithë dhe i kemi dëndor dhe ne kemi për t'ju knaj sonde. Ja mislim da će naša današnja saradnja koju smo imali i također ovaj sastanak i tokom večere ćemo imati mnogo prilike da razgovaramo, da postavljamo pitanja, ali također se lijepo provedemo. Mali poklon iz gospodina. Pa sad kad je Dita Edurata, po është shumë kajtësi e nështë shumë emocion. Dhe është edhe njëzë bjusë të qonë. Ska që? Dhe ka hapë pastaj. Dhe një poklon u zëqëmë e mi. Por kam nevoj t'i ledzoj, Kristina Qakëri, Irina Elisi gjithashtu, Olivia Dërbon. Irma Gera. Ivana Goga. Lindita Stefa. Jandra Gjalia. Elona Mulgeci. Dhe Arbor Siga. Shumë faleminderit edhe për kontributin edhe shembullin e tij. Është shumë me zotit të kohë. Faleminderit edhe ju. Dorata, me qenë se mos taki duhet ta hapja, është ka një lule, edhe është më mirë. Shumë faleminderit. I would like to thank everybody for their participation, to the wonderful gifts that you gave it to me, and to that you are here, and that we have the opportunity to cooperate in the future. Ja bih voljela mnogo se zahvalim svima našim pripadnicima IPA koji se ovdje nalaze, da iskažemo je poštovanje i također da vam se zahvalim na prelijepim poklonima koji ste mi danas donijeli. I kao početak i simbol otvorila sam jedno prelijepo cvijeće koje ste i sami vidjeli, tako da je naša saradnja tako bude kao jedan cvijet. Hala. Me lejen të ujtë, bashkia është hapur gjithë kohën 24 orë për të gjithë ju. Što se mene tiče, opština Skadar uvek je otvorenih vrata, kom šta bude zatreba i 24 sata. 24 hours, if you need something, the doors of the municipality of Skodra, they are open from you and from Mrs. Voltana Demi. Okay, but I think that we have an agenda and we have to follow it. I think we have... Mislim da imamo jedan plan danas koji treba da sprovodimo, imamo nekoliko sastanka i ja bih volio također da vas pozovem na to, da obiđemo sve, da sve odradimo kako treba i da imamo više vremena da o tome i porazgovaramo.
Hvala. Thank you. Faleminderit.